Mirëmëngjes, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Rea, për të gjithë ju që e keni për herë të parë që keni hyrë në videot e mia, shumë faleminderit. Shpresoj që kjo video t'ju pëlqejë. Unë sot kam menduar që të bëj punët e shtëpisë, të organizoj ballkonin, më në fund i erdhi dita. Por kam shumë punë edhe me shtëpinë, që duhet të rregulloj disa rroba, të palos, të gjej vendin. Nuk kam fund këto rrobat e mia dhe ndërkohë ankohem që nuk kam çfarë vesh. Plus, doni edhe një home tour, që mua më duket sikur unë kam treguar shtëpinë në video, nuk është se ju kam bajtur sekret ndonjë kënd, ndonjë gjë ndonjë kështu. Por në qoftë se e doni, do më duket sikur do përsëris veten, sikur do tregoj të njëjta gjëra. Qoftë e doni, okay, mund ta bëjmë këto ditë. Unë do i bëj gjithë shtëpinë, do pastroj çdo gjë, se do më duket sikur do më hyni në shtëpi, pastaj do më gjykoni. Ja pse kisha rregulluar këtë, jo kështu. Që kështu duhet të marr kohën time, se është gjithë kjo shtëpi, duhem për gjithë këto punë. Se tallem po, do të bëjmë sot punët edhe. Me këtë rast bëjmë dhe home tourin nesër ose pas nesër. Unë tani do pi pak vitaminën. Vazhdoja i them magnezit vitaminë. Do pi pak magnez. Plus ajo është edhe me vitamina, është e përzier. Ja, për këtë e kam fjallën. Tek Rossmann i e kam bler. Dhe unë vazhdoj mos të kem bler akoma setin e gotave me fjallën. Dita e dytë që e pi këtë magnesin dhe nuk është se kam kuptuar ndonjë gjë ose kam ndier që jam e fuqishme zakonisht. E, se keni iden, ajo që vendosa në prizë për mushkonja funksionon 100%, është blerja më e mirë që kam bërë këtë muaj. 5.600 lekë, se mbaj me në cale ke bleva. Po, në qovë se vuani e di se sa vojtje është edhe sa carime ato mushkonja, se do mos në darë ku flegjumë. Edhe ja super sugjeroj, do shpëtoni, do më falenderoni. Super blerje, realisht super blerje. Tani të pim vitaminën tonë, që ka marrë një gjyrë të lezeqme dhe shumë e mirë. Tani shpresojmë që të kemi pak fuqi. Shumë e lumtur, sepse kemi krijuar këtë komunitetin, që në fakt vërtet unë një sugjeroj gjëra, po dhe ju më sugjeroni shumë. Ja, këtë të magnesit, ma ka sugjeruar një ndjekse, ma ka shkruar në Instagram që mund ta pish, të rritë energjin, të jepë energji, të bëmë të fort, edhe yes, e mora unë. Edhe shumë faleminderit për gjitha këto sugjerimet. Edhe unë, kur janë sugjerime që vërtet ja vlejnë dhe unë i provoj, se do mos të ardhur nga ju, do me thënë sugjerimet, kam 100% besim, edhe i provoj gjithmonë. Edhe gjithmonë të vaj që të tregoj dhe juve, edhe mendoj se kjo është komuniteti që kemi krijuar. Yes. Edhe dia ka marrë shumë komente për hekurosjen e rrobave. Dhe a kam hekur, a kështu. Kam hekur, po përstoj të hekuros. Dhe sot mendoj që vërtet keni të drejtë që duhet të hekuros. Edhe unë kur e shikoj dikët hekurosur, më pëlqen më shumë se sa një person që nuk i ka rrobat e hekurosura. Po tani në ver shkon edhe ai jo hekurja, ajo rrulla e bukur të rrobat. E ngushëllojm veten. Gjithashtu, nesër kam takimin për hundën, që të shofim, do bëjmë atë takimin, të shofim, a do këtë, do më thënë të bëjmë atë pytit e mija me pak fjalë, të më bëjmë foto se si do duke me hund të vogël, qëfar ka nevoj hunda ime, dhe pasaj unë të bje dhe akord që ose do e bëja apo jo. Për të pak në kjo është një hapë shumë rëndësishëm, se unë kam qef të bëjë dhe dua të bëjë. Të pak në ta shikoj edhe të bëj dhe ato pytjet e tjera që janë më shumë teknike se sa për pamjen time fizike. To get through.
është mbushur mbrapa librave, plot me produkte, me gjëra. Këto janë shumicat e Ersit. Ka dhe kartonat këtu. Po i rregulloj. Në kjo çanta unë fus të gjitha gjërat që janë për flokët, disë kapse, edhe i kam më të lehta që t'i gjej. Se më përpara nuk kisha një vend ku i vendosje, edhe kërkoja në përshpisje të buar, përse ta një e kam shumë të letë, dhe ju sugjeroj dhe juve që t'i organizoni në këto mënyrë, këtu ka vetëm gjëra për fokat, kapse. Edhe këshu po merem pak me këtë pjesën e raftit se shumë më ka lodhur. Unë e dua sa më të pastër, sa minimalist, pa ngjyra dhe e kam parë që më keni shkruar dhe më keni sugjeruar që t'i vendos nga ana e kopertinës të shkrimtarit dhe titullit të librit, po më më pëlqen më shumë kur duket kjo pjesa sepse më ngjan më vintage, më ngjan më më pëlqen më shumë kur është thjesht e bardhë sepse nuk dua që të duket lara lara ngjyra ngjyra. Mundohem që ta shmang këtë pjesë tek rafti, përpiqem, po normale ja vendoset kjo e kokës këtu e flokëve dhe në një gjë tjetër edhe bëhen ngjyra ngjyra, gjë që unë kam shumë inat. Sepse e dua sa më të bardhë se edhe sa më shumë minimalist. Edhe ndërkohë nuk kam fare fuqi. Pas shtrirë nuk më rrihet, se më dëm koka, nuk di çfarë të bëj. Keq kjo punë. But we were only 17 together on troubled waters. That wasn't all a dream. Si stuhia të mbledhë rrobat se do na e njohë me shiu. Pritë se s'paska njësura koma. Ja dhe situata, i organizova të këto kuti që ka marrë tek 1.1 euro, librat, gjërat për flokët të kajo çanta, edhe kështu. U pastrua pak rafti. I morëm dhe robat nga teli. Këto këtu lartë nuk ishin tharë mirë, do t'i ndej prapë. Pak me punët, lava disa herë, rekordova pjesën e sobës, vendosa lavatriçen, vajti ora 2. Edhe mua po më merr uria tani, se në mëngjes jam nga vetëm buk me sallam, kurse tani do bëj kuskus, ndoshta ose bulgur, nuk e di çfarë kam aty. Në atë rafti, dhe kam 4 karkaleca që i mbajta nga dije, që bën pasta, edhe thash të ha dhe vaktin sot, t'i skuq ato dhe kam plot perime që me jam bledhur në shtëpi si karodoma, te kastravec, selino, qep, që të keni në shtëpi që mund të bëhen dhe salat, edhe kemi dhe qiqra, sa mirë, dhe do bëj një përzierje shumë të shishme dhe të shëndetshme dhe të freskët, që unë sugjeroj gjithmonë që mund t'a bëni si bakt tani në verë, sepse shijojnë shumë dhe janë shumë të freskëta. Dhe unë do shof njëherë, mund t'a bëni me oriz, me kuskus, me bulgur, me quinoa. Këtu të këtasi, thell, kam hedhur kuskusin, do hedhim një luk kryp, do hedhim pak vaj ulliri, piper dhe ujnë e nxet. Unë po e bëj raportin 1:2, edhe do t'i vendosim një pjatë siper. Do ta lëm 10 minuta
sa ta thithi gjithë ujnë kuskusi. Erdi një aromë super e mirë nga vaj u lirë dhe piper i zi. Do të alëm kështu për 10 minuta dhe unë do përgatis karkalecin edhe perimet e prera që t'i bashkoj pastaj në fund në një formë salate. Don't think twice, we could give it all. Ja ku kam këtu karkalecin, qiqërat, që është shumë e pasur me vlera ushqyese, dhe kisha në frigorifer selino, avokado, karo, domate, kastravec, do t'i hedhim dhe qep. Dreq. Ja ku e kemi karkalecin, edhe perimet që i kam prerë, plus edhe qiqera, avokado nuk bënte, vetëm pak fare mund të merja. Edhe këtu kemi kuskusin që kanë kaluar 10 minuta. Dhe besoj se është bërë, po, normale. Edhe do ta vendos tek pjata këtu në mes. Ja pra plot ngjyra, i hodha edhe pak vajin e karkalecave sipër për t'i dhënë shije. Keqësisht në shtëpi nuk kam limon, por kam kapëri që ka shijen afërsisht si të limonit, edhe do t'i hedh edhe pak senap. Do bëj një përzierje këtu me vaj, pak senap, me krip, vaj ulliri, do të razojmë, piper të zi, do t'ja hedhim gjithë sallatën sipër, edhe do t'i hedhim edhe pak kështu, për të balancuar atë shijen. Shumë pak salcë senapi, kjo ngjason pak me mustardin, por është më e hidhur se mustardi. Edhe do t'i hedhim piper të zi dhe do e të razojmë këtë masën që krijova. Piperi zi jetë super shije. Po të kishit limon, më e mirë do dilte. Po të kisha unë, se ju do kemi. Do të bëni këtë recetën në shtëpi dhe do blini limon. Ja ku e kemi dhe do t'i hedhim vajin. Opa! Ku e kam vaktin tim plot ngjyra, ju mund ta bëni me mishpule, me mishbici, me ton peshku, me çfarë të doni, edhe perimet. Mund të hidhni çfarë të keni në frigorifer, kur e shikoni që po prishen. Edhe mund ta zvonconi kuskusin me oriz, me bulgur, me quinoa ose me makarona. Më bëftë mirë, si ju duket. Ma më duket super e shëndetshme dhe shumë e shijshme. Të karkalecin e coptova, edhe ju kështu duhet ta bëni thjesht. Unë e bëra për bukurinë në fillim, që në çdo lugë të keni çik shije karkaleci. Edhe ja, plot ngjyra, super e shijshme. Është kët shumë të mirë, është super. Do e bëni, do më falenderoni, mbajeni mend. Ja përfundimi. E lëpiva pjatën. Pas konsumimit të drekës, unë hy tek grupi që më zëpuka dhe dua të flej pak gjumë dhe qetësojmë gjysmore dhe do shifemi prapë këtu tek YouTube-i. Ne do shifemi për një sekund, po në fakt pas një ore do shifemi prapë. Ja ku jemi, pas një ore gjysmë sakt dhe gjysmore kështu për të marrë veten. Edhe tani do vazhdoj me këtë punë, se do ta lë për nesër, më që nisa, do rregulloj raftin, se i lash kështu në dysheme unë, që mos i kap jam me dorë. Edhe, po e rregulloj.
Kjo pjesa këtu u pastrua, atje tek cepi do vendos këto që i kam organizuar dhe nuk duken se vendos librat para. Ja. Edhe këtë tjetërën. Kështu. Normale dhe ra që do t'i ngecim në një vend. Ja, këtu kemi librat që do vendosim të rafti. Pastaj librat më të bukur janë këta që janë vërtet shumë të vjetër, edhe shikoni pak çmimin. Tet lek, është Nata e Ustikës, Petro Marko, është kë libri tjetër, kë është 3.50 lek, është kë tjetëri prap. Këta janë librat që ka pasu babi im në bibliotek, në Poliçan ka plot të tjerë, po këta janë të preferuarit e mi dhe janë shumë të vjetër, kështë si vintage, më pëlqen që i vendos këtu dhe të duken që janë të vjetër edhe i kam shumë qef i kem në bibliotekë, kanë time, modeste, të vogël edhe kjo është shumë i bukur, këta ma ka dhuruar Plina ose këtu dhe vendos atë didn't dare to sing my name. That was when you came. Këto librat i kisha vendosur në një cep që mos të dukeshin, por po mendoj që t'i vendos tek rafti, mirë që është verë edhe ngjajn shumë bukur me ngjyra. Po dojnë vendos poshtë, shikoni sa piktura të bukura që janë këto. Këto e ka marrë Ersi tek një që shet tek ura, që i ka të përdorura dhe janë shumë të bukura, diku te 2-3000 lekë ka marrë gjithë. Këta. Ja, do vendos gjitha këto ngjyrat dhe duken shumë cute. I just need to love you like I do. Cause I don't know where I would be or where. Hajde këta. Mbarova me pjesën e raftit, doli shumë bukur dhe i pastër. Tani duhet merre me pjesën e tavolinës, se gjitha gjërat e raftit unë i çova te tavolina dhe u bë rrëmuj tavolina. Por do ju tregoj pak disa blerje super super të bukura që bëra, që kam 4-5 ditë që i manifestoj, po thoya nuk mund t'i gjej dot këtu në Shqipëri. Që ku isha në Spanjë, më pëlqyen shumë disa pjata që janë stili mesdetar, sidomos i keni parë edhe në Rilsa në Itali, që kur i përdorin në për lokale që janë me plumë, limona, edhe më pëlqenin shumë, edhe vetëm ato shikoja në Pinterest. Do ju tregoj me fakte këtë gjë. Që mua më sugjeron Pinteresti, që unë kam parë më shumë nga të gjitha, edhe shikoni pak këto pjatat, me këto gjëra jam marrë, do me thonë këto ditëse. Më pëlqejnë shumë dhe më japin shumë energji pozitive. Shqipëri nuk gjendot, se jashtë këtë Primark edhe në përdyqanet e tjera, por e kisha gabim se tek Euroshop, ku vete unë gjithmonë të karburant Fredi, ish karburant Fredi, që është aty tek spitalet, shikoni që përgjitha. Tadam! Shikoni sa pjata të bukra. Dhe është fiksa i vibe-i mes detar që mua më pëlqen shumë. Dhe të regoj tani një nga një. Mora 5 pjata. Edhe jam shumë shumë e lumtur. Këto më zbukuruan ditën mua dhe yes. Disa pjata mund të më ndryshojnë ditën dhe mund të më bëjnë më të lumtur. Ja ku i kemi dhe pjata tona. Kjo është blu dhe ka shumë këtë sfondin e verdh. Gjë që këto të tjerat janë më të bukra. Këto kam për masë të vogla, unë dua të bëj këto në një salatë të vogël, ose të vendos prosciutto, gjëra, keni parasysh, çfarë hanë italianët. Edhe ja, dhe kjo është e vogël, pastaj, këto dy të tjerat janë të preferuarat e mia, sepse kam për masë më të madhe, dhe këtu mund të hap pasta. Shikoni sa të bukura që janë, më super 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 pëlqejnë. Mora dy si këto të mëdhat, që ju thashë do vendos pasta këtu. Do shkoni shumë pasta carbonara apo ndonjë gjë tjetër. Va tregova dhe vendin, gjë që se mbajta sekret, që mund t'i blini edhe juve dhe t'i gëzojmë të gjitha në
Në qofë se na vinë miq, do nderohemi se janë shumë të bukra, por janë vetëm verore për mendimin ti. Ashtu të Euroshop, mora dhe këtë njitë që nga betit, të njitë nga të dyja anët, edhe kam menduar që të ndryshoj kornizat, foton, pikturën, i kam më shkarkuar në Pinterest, edhe këto me stil, me zetar, sepse më pëlqen shumë stili jonë, dhe ngjyra, dhe dua që në shtëpi të ndihet që ka ardhur vera. Ndihet, ëh, nga mushkonja ndihet, nga vapa ndihet, po dua të ndihet më shumë. Të ketë ngjyra, edhe shkarkova në Pinterest këto dhe i printova sot, çfarë ku bleva pjatat. Dhe shikoni sa të bukura që janë. Edhe kjo, nëse kemi mbrapsht. Kështu. Është kjo fix stili që më pëlqen mua. Këto i printova të mëdha. Pastaj këto i printova normale. Ja, dhe këto tuacka. Shikoni sa cute. Edhe kjo zanjusha që do të lëndesim në kornizë. Edhe kjo. Janë shumë shumë të bukura. Unë këtu kam korniza që i kam bler, por nuk e kisha vendosur se nuk më pëlqenin, plus po më dalin shumë na qefi. Është kjo me kapele, që nuk më pëlqen. Është kjo, ka qenë për prishlindjet. Ho, ho, ho. E qeshra e papa gjyshit. Është kjo tjetra. Këto kanë marrë dhe plur, se nuk i kisha vendosur. Edhe është dhe kjo e madja. Që unë e kthej tani. E hapa, dhe do të kthej nga ana tjetër këto. Që i kam blerë tek Jusku, por nuk më pëlqejnë më, s'më pëlqejnë ngjyrat, dua pa ngjyra në shtëpi, nuk më pëlqejnë këto neutrale. Dhe tani po mendoj që të vendos këto që printova dhe do thoni ju si do i vendos të këto të mdat. S'ka problem. Këtë pikturën që ka vetë, që e kam lirë të kiosku, do e kthej nga ana tjetër dhe thjesht do vendos një nga këto që kam printuar, fletat e mdha, dhe do duket shumë bukur dhe me si me kornizë të bardhë anash. Kam dhe këtë të madhe në fare, do e provoj dhe njëherë këtë se së mbaz gjë, edhe do shodil dhe ajo bukur. Të nisi, më pëlqen shumë këtë gjërat që kërë jemi kreative. Edhe i kam qef edhe të shikoj vetë në Pinterest, në video, ose në YouTube. Edhe pse jo, t'i bëjmë dhe së bashku, duhet marrë atë pecen që kisha, që t'i fshi pak se kam marrë pak plur, se i kam pasur në një vend ku kishte gjithë plur. Si mund t'i bëjmë kornizat edhe më të bukura. Edhe Rut që t'i pëlqeu. O, Rut! Edhe i pëlqeu shumë atje. Shikoni sa e bukur doli. Ha, Rut që t'a shofim. Më super, super pëlqen, kështu do t'i bëj për çdo sezon. Tani sezoni verës është shumë i bukur, pastaj edhe në vjeshtë do i ndrojmë. Edhe në dimër për krishtlindjet, ja tregova një ide. Edhe rruja po e shikon, thot, po kjo nga doli. Do mundohem të ndryshoj dhe këto, edhe të shofim atë dali mirë, se i kam shumë të vogla fletat. Do me thënë, po mendoj që të vendos këtë këtu, edhe këtë të akthin nga anë tjetër që të jetë fondi bardhë. Okay, kjo ka rënë poshtë, por si ide është goxha e bukur. Tani do t'i gjej vendin këtyre kornizave të vogla, që t'i vendosim edhe këto. Ndërkohë bëra ujin e djersë, më lodhe shumë kjo, pastaj e ngjita, që mos më binte ajo fleta që unë kam primtuar, se binte. Ngjita me këtë ngjitsen adheziv, bëra në qëndër edhe nuk lëviz më të paktën. Dhe Ruçi ul këtu, po shijon gjithë këtë pamje, shikoni sa bukur. E kam atë shokën romantikun. Ruçi, bukur këtu? Bukur. Dhe kjo e vogla doli shumë e bukur dhe kombinon ka shumë edhe me fustanin tim. Shikoni sa guacka të bukura që janë. Kam zurin ata këtu, duke imbaruar të gjitha kornizat. Edhe, undezën dhe dritat e qytetit. Ajti ora. 8:30, më duket mua, apo sikur vjet, par vjet, zjaste më shumë dita, sikur prapë
Sigur, era, ja, ora 8:30 u erë. Atër më bajmë në tunë, që në orën 9 ishte akoma ditë. Shumë të çuditshme. Dua ditë. Kur vjen ata them. A ishte një ditë produktive, a bëra gjërat që vërtet ja vlejnë për t'u bërë. Edhe mund t'kisha bërë më shumë. A e këshu me ndime. E pasaj më zë koka, pasaj them po ikin ditët kot pa e kuptuar. Që fse dini, stina e verës është stina që unë urej më shumë. Nuk përshtatem dot. Kurse stina që ka më qef është vjeshta. Edhe pranë vera më përqen edhe dimri. Thjesht stina e verës kam shumë vap, kam dhipje koke, nuk kam oreks. Ndërko duat ha, përtoj për të gjë. Sikur më mungon pak frymëzimi. Prandaj do përpiqem që ta heq këtë ndjesinë. Të paktën dhe këtu në YouTube të tregoj gjëra pozitive dhe pse jo që t'ju frymëzoj dhe juve për të gatuar, të bëjmë punë të shtëpisë, të dalim e kështu gjërash. Jam shumë e lumtur të paktën që ju kam ju, mund të diskutojmë së bashku, të flasim, edhe tani unë u bëra shumë melankolike. Shpejt e shpejt me bacon që kisha edhe me këtë djathin që është këtu që është shumë i mirë kryshkërin shumë bacilliat bebe edhe një gjë për këtë pancetën që unë pjek o e djek o e skuq pa pjek o shumë e çuditshme nuk e bëj dot të mesme Tani po shkoj që të bëj një dush dhe do shihemi në videon tjetër. Besoj që t'ju ketë pëlqyer ky vlogu dhe t'ja kemi kaluar sa më bukur. Deri atëherë ju uroj që të jeni sa më mirë. Mirupafshim, shihemi në vlogun tjetër. Ciao!